sepse për herë të parë kemi një parti që kërkon mandatin e katërt. Kjo që s'kishtë ndodhe me të tretin, por gjasat janë që përshkon të i katërti, dhe kemi një opozit e cila deri tani është pak të nëndarë në 10 pjesë, dhe që është në përpjekje për t'i bashkuar këto copëza për t'kryuar atë pazmin e plot të një formacioni politikë. Sa po tha zoti Kikia, gjasat janë që të kemi një mandat të katërt për Ramën, duke u nisur edhe nga gjendja në cilën ndodhet opozita sotë? Jo, nuk do nisim nga jo, do nisim nga gjendja në cilën ndodhen zgjedhjet nëse lexojmë raportet e OSBE-ut. Ato raporte, këmë gjerën të raporte, po dalin tani si djeli pas tuhis, shikoni skandalin e shëqëris që i shiti Shqipëris makinerit elektronike, Smartmatika, disë gjithë, ha? Aji skandal ishte sinjalizuar që në raport për taj gazetar që kanë lexuar, që në raport e në SBOD, pas zgjedhjeve të majit në 2023, që të makineri erdhën në Shqipëri, pa certifikuara, shumë pak kohë para zgjedhjeve. Dhe më thënë, tu është skandali, tu është problemi, nuk është opozita. Shqipëria dhe njërë sot përbën një vend që anti në Evropë. Jo, opozita duhet kryojë një alternativë qeverisës e gjithsesi. Po si më kryojë një alternativë qeverisës aty në Turqi? Më ta kryojë Turqi, shikoj, e këtë në pëse këtë në zgjedhjeve. Hadi këtë të alternativë qeverisës sot në Francë. Po nëse shkoj me këtë loj mendësie, i bje që mos duhet fare në zgjedhje, pra ti e di që e ke të pa mundur, sepse ke këtë realitet për bakë, po atëresi. Ja përmi shumë nga Francë, që të në Shqipëri është opozitë në Shqipëri. Sot në Francë, ke një Francë të këtër politike, sot kundra Macronit, që sot të ato si autokrat, i cili nuk respekton demokracinë dhe nuk kërkon të emëroj një kryeministër i darë nga kampi socialistë komunistë, nga komunistë të gjithë. Nuk do sepse nuk do të këtë një kryeministër që t'ja rishë fundit e mandatit. Ishtë këtë demokracia. Që të bëjnë ta që se janë dakor, e trajtojnë, si sajtë në Ramën në Shqipëri, autokratë që më fundë demokracinë dhe kanë bërthje e në shtator do dalit në demonstratë dhe në Francë politike. Doa thimë që një moment ku ke përbalë një putep që ka gurin dhe arën, nuk të përra shumë zgjidhje. Dhe cila është zgjidhja në këto raste? Po mua këto raste zgjidhja është kjo që sot Paloka dhe Berisha, sepse i njohë një përëndimorët. Këta zgjohen, kur fillojnë edhe i qenë bebja. Për parë të nuk zgjohen. Sepse sot, jem dhe akord me kikën që të një parlament, si e polisi, si tu është, jem shumë dhe akord në atë që ka përbën aspiratat e në qytari normal, një mënd normal. Të gjithë duham një parlament që të funksionet mirë, që të zbërësht ati për bërë ligje, një opozitë e një qënasi për që funa. Kjo është një bot ideal, është ajo, liza në botë që birave. Sot së mund kërkosh, dhe Rama di sot, që që përpozohen për avokati popullit, për një kompromis, së mund të vishë sot të vitën e kapët, fundit të qeverisës, që përpozohen shti kompromis, që përpozohen. Kur, për tre vjetë, ti e shpale Berishën, në kërtarë në opozitës, i mirë apo i keqë, të napi shqiptarë, i mirë apo i keqë, lëpeni shqiptarë, mirë apo i keqë, e shpale tre vjetë, dead man, dead man, dead man ishte. A i ka 30% të elektoratit, nëse Amerikanët i ka shpalur në grata, që shpalur në grata edhe vurinin në Serbi, në grata edhe do të diku në posit vurin. Ka një vullnet populor. Këj e shpal, për e përdem, neve du në Francë, duhem shumë me parim, të lëzofin politike. Juve Shqipëri, lozni me këto për jetë duhet që dhe përshme, jo, është politikisht, në ratë parenës, për ato demokracinë, është të merë që është e ndodhë në Gjermani, është të merë, një parti antisemite, një parti hitleriste. Do, demokracinë, po të respektuar. Që s'ka këpër kjo regjim? Zoti Kikia, mund të ndërhyni, nëse... Vjen një moment që sot, vjen një moment që sot, të përshme, që kërësish, duan destabilizim, që nuk do të përdojnë fjallën revolucion, sigurisht. Destabilizim është thjesht një eufemizm revolucionit, po është një term edhe një rëndë që sa mos bindje civile. Edhe, për Rama sot, a mund të fitoj Rama sot? Sigurisht mund të fitoj Rama sot nëse ka ende të dy kushte. Pra, ka një kodë zgjedhor që e lejon, asë që të të dishuar, që e lejon të i vërë resurset e partisë shtetë në shërbim të zgjedhjeve. Ligjit zgjedhor e votuan të dyja palët, ma ke kemi edhe një ankimin në gjykatën kushtetuese. A mund të themi që s'kishte nga t'ja bante opozita që e votoi? Nëse bëshë kontë të gjithë të ndryshe, Joni, nëse bëshë kontë të gjithë të ndryshe, se në qëto raport të CBD-i, këtë një partit që kjo është që në Shqipëri, shkone për ishë dhe kone Ramës, në Shqipëri është moda ku partia në kushtet, burimet
shtetërore i vë në funksion të partisë. Është moda. Shumë bukur. Atë i momentin ndroq. Ju undalët e ligjit zgjedhor u miratua me votat e majorancës dhe opozitës. Okej, okej, se bën, ky është mendimi im, ta jap deri në fundin mendimin tim. Atë në rast se do ndroshën gjëra, bëhet si kampionat italian, jo, kur Juventusi ju vitën zgjedhin, je 15 pikë si në kategori dytë. Edhe kështu në rast, nëse ti vazhdon dhe përdor burime zgjedhore, burime shtetërore për zgjedhjen, atë të heqen nga, të heqen 5%, 10%. Në një moment duhet të avancosh. Pra, kod të zgjedhor, pra zgjedhjet, ai bashkon zgjedhje me këtë kod zgjedhor, me këtë makineri elektronike, të shitur nga një firmë që vete korruptuar, edhe kjo që zeta të dimaj. Po ashtu, po fitoj edhe prap kampi demokrat në Shëba, një kamp demokrat që sot, si pas e Romasku, financohet nga Alexander Soros, nga Sorosit. Vitën kur Harris doli vendate, e pa vetërin ishin ironik të Maskut, për Alexander Soros të bravo të qo, e ndore dhe ti kandidat të vetë. Pra që se fitën demokratën, që financohet nga Sorosi, që Sorosi është Miki Ramës dhe pravej qoftë, për mua, jam përfet për mua si gazetar, për bërë një anomali, jam vërtet shumë intriguar, një kusishtë dhe është një kërnaj të mëtare, si ka mundësi që një miliarder, i cili sot vë dhe gjëvë, prezident në Amerikë, nëse dhjem të tjilë, në qipë Amerikanë, është mik me kërministrën e një vëndi, ka 200 vëndet bota, me 2 milion banorë, pravej qoftë, pravej qoftë se demokratët kujtojnë, Rama ka kushin e dytë që do vazhdoj të jetë në pushtet edhe po ta deslibatizoj të tjere në tjere, sepse ka një gjendar Amerikan. Nëse pasaj, kodi zgjedhor dhe një erë shikohet mirë. Nëse Rama ka qenë në pushtet edhe gjatë qeverisës së Trumpit, të kështu që edhe kur në shtëpinë e Bardhë ishte Trump. Ja, qeverisës së Trumpit. Ka një ndërhyrje nga zoti Kikia. Po doja vendosi metodën e lënës parametrit të stabilizimit. Po ta mërëj e tu e bëja fjallet i kësë. Sepse më shkëput pak mendimi. Ta të preva unë djesë. Doja thëja që Rama, pra sot, përse peket i stabilizimit, një gje madhe idhet me zgjedhjet në Shëba, si të përën ato zgjedhje, nëse fitojnë demokratët, në Shqipëri, keni, vajtëri, përse keni një gjendar Amerikanë, nëse nuk fitojnë demokratët, nëse, edhe nëse të thua që Rama prapi ka mirë, u i ditë, ka mirë të pipzat me Trumpi, sepse kisionin e Sazanit, si do që të jetë, Trumpi ka një frikë madhe në Evropë, një Trump, jo armik i Evropës, por një Trump neglijent, indiferent, që do mbytuat ke historia shëbave. Pra nëse në Shqipërin ndodhë një Ukrajin e dytë, një, me të rëmëtën, pra që se ndodhë një Mejdan e dytë, një administrat Trump do tjetë shumë pasive, se që do tjetë një administrat demokrat. Zoti Kikia, protesta dhe qeveri teknike, ky është plani opozitës për vjeshtën, dhe kushtet për në zgjedhja? Qeverinë teknike kanë kërkuar më parë, e kanë provuar, nuk ka fituar. Tani,